Veç Perëndia ja kall shpirtin sikur neve që na kallën. Shtirë që me ta qështu me durë ngërçët. E ngajtën krejt mas meje. E murën e djalin. Djali, kapën. Djali 13 vjetë. Kisha mujtë me mytë, që atëhera isha bo. Vërnisht. 26 kur pa jenë që që një javë të e baj dert e motër, qysh me dale, qysh me najte, qysh me. Për na hinë, si kanë e edhe ta, sikur sot, për do këtë. Po s'pas ka shumë me bojnë sonin, në djava. Shtirë që me ta qështu me durë ngërçët. E ngajtën krejt mas meje. E si, një përzonën neve që në Drinit në qitën, gratë fëmija, burrët i nelen. Kjerën katun bujtën, nisit në dajtën, neve të poshtë në qunë që atje, në që dajt i konë që atje. Unë i thojsh në djalit madh, hajtë bërë një dil ka dajt e mi që atje, nështë nuk dalin a nejna. Nuk kom në gojke, jo, më në thonë shpijuna tani. Edhe ata e bënën menën e vete. Po në theshin, së kur krejt që e për e thojnë, shë po bëtë, kanë pështu edhe hajtë. Badi hava nuk dojke bre burrit, shkon atje në Shqipnie, shko bre birë, janë për zërin, o konë për në tekst në punë, 27 vjetë, si kanë e pari natën e ditën me bicikl, ka shku te vonë, boni një kerë dikure, vonë, tani o bo lufta e nelen e rrejën që atje të pëdrumi, kur erë të shpia i shlodhë. Veç me ndalu, veç me dalë me ikë, me pështu, që aty e kishin qëllimin. Po Zoti ja pruf pi Perëndies, se pi robit, jo dushmonit. Pi Perëndies që shumë ma keq shkijet, se pi robit jo. Veç Perëndia ja kallë shpirtin, sikur neve që na kallën. Qërën për gjithë, të qërë, po s'di, nuk e di që shpo jetoj ka insani. O, kur ma kanë këthy djalin e 13 vjetë, veç një Perëndi, po pse së më shitoj Zoti që ati mua. Erdhën të Drini e këthyen. E murën e djalin. Djali, kapën. Djali 13 vjetë. Qa me thonë? Ai qetri ka pas 19 në do këte, që aty nështë është e shkrume. Mas 6 qikëve djemtë i kom po, më kanë lindë. E, ma shtirë mos ka ku më shku. Po, a pa thonë, më se së në myte, kur gjo. Kisha mujtë më mytë, që atëhera isha bo. Vërnishtë, ma siklet, gërqi së mlinke në për doktor, në për senë, linë, qështu më kapë. Këtu me hapa ata që erdhën, këtu hapat e uje, senë, aty më dhanë, aty më në mua, këtu që kallaballak po bonë, kur pa vinë. Ky i vogli, ky i madhi. Adnan Sefer Shehu. Fer Nuredin Shehu, kunati që ka lënë grua. S'pas ka shumë me bojnë, soni. Ja, për zamet që jam lodhë, ma kur po vje ky vakt, po lodhë.